Qimani, qeverici, thot nashta e hekim, një e në Serbisë e i quni, shionët e Kosovës përkosh me tash. Edhe këto regrese i atribuon zë dikurt. Ky u posenu hapur pro këtyre, ju lutëm. Ky shkoj atje, boni fushat, pro këtyre me anë pushtet. Ky njeri i boni. Kjo është agenda ti, kush nuk donë me e pa, këta dvëvës, që në patriot, që në dëshëm, që shdojnë me e pa, që mi bone? A më nëshmu i pa i pa, se unë jam i këti veni, unë ka kushtu këj ven. Dhe duke i ditur gjitha këto që po i rështoni, po i listoni, zoti Haradina, e përjashtoni një mundësit bashkëpunimin në të ardhmen me zotin Kurti? Tash e kem folë edhe në të kalumen, me po ju sharoj kështu sakt. Nuk përkrajem në asë një variant, një mandat tjetër për Kurtin. Pa nuk vjen shpreje që ne do të javim beshim Kurtit për çfarë do përgjësie këtë vend. Që do të thotë nuk e mbështes një, jo, një kandidatur për kryeministër, jo, po jo një koalicion. Në rrashe, një VV dëshirën me mbështet një qeverit opozitës, nuk e përjashtojmë që ata janë Kosovë, pëse jo. Si keni pa raportet ndërmjet kryeministit dhe prezidentës, duket së fundmi ka një qarje kështu edhe e shpalosur edhe për publikun. Tali po dalin temat të ndryshme.